start pouring down. Light a fire they can't put out. Carve your name into those shining stars. Easy. Çoni pak ju lutem, sepse tani është momenti që themi urra, sepse kam britur ndërkohë po flasim pranvera e frankofonisë në Shqipëri dhe unë sonte për nder të gjithë një dynjaj që vazhdon të flasi frëngjisht në këtë vend sepse anglishtja ka dominuar gjithandej, për nder të gjithë këtyre njerëzve që flasin këtë gjuhë të bukur dhe jo vetëm, unë kam ftuar në studio 3 personazhe, njëri është shqiptar, 2 janë francez, njëri është muzikant, punon në Bashkinë e Tiranës dhe është partner me ambasadën franceze dhe me frankofoninë, tjetri është artist që vjen nga Franca, ndërsa tjetri është një nga personalitetet e ambasadës franceze, siç nuk ka pasur ndonjëherë më parë. Madje ai është fisnik me si origjinë, Monsieur Le Comte. Ftoi në studio pa mburkoj një artist, ai quhet është pianist fantazist i papar, i bie pianos me gishtat e këmbëve zonja zotrinj, do e shikoni vet, kujdes. Pierre-Yves Plat, Hubert Le Forestier de Kilian dhe Arben Skënderi, zonja zotrinj. Le printemps de la francophonie. E ka filluar tashmë dhe do jetë 10 ditë dhe në fund javës tjetër, mos e harroni. Mundoni të ndiqni gjithë ju që flisi frëngjisht, por jo vetëm. Grupe artistësh kanë ardhur, jo vetëm nga Franca, por nga Austria, nga Zvicra, dhe do jenë në bashkëpunim me ambasadën franceze, Bashkinë e Tiranës dhe partnerë të tjerë lokal. Do të jenë për 10 ditë me radhë në gjithë Shqipërinë, por i qepin tua, me njerë pas pak, rikthehemi në studio me Hubert Le Forestier de Kilian, Arben Skënderi, edhe pianisti fantazist Pierre-Yves Plat, jepi le dio! Emisionin tim të 466 zonë e lirë në këtë P3 pjesë të tretë emisionit live me Ama Kafe, Ama Kapsule e jeni gjithandej Carrefour Eco Market Neptun gjithandej edhe gjithashtu të Ama Butik në blok të Ish Mjelma jemi miqtan të Altegut dyqani ju do bleni panelin më të fundit diellor që kursen 80% energjisë elektrike me miqtan të mëdhenj të Matrix, zonja zotrin. Matrix Show Club, do shmi pasaj se shbret Matrix. Me miqtan të mëdhenj në Night Club Shqiponjës, në Tiranë dhe në Durrës, stripi par, i përreshëm dhe i vetmi në Shqipëri. Me miqtan të mëdhenj të Intergrafikës, e përëndore jashmase, shqipshkronja tërsisht digitale, që më bënë bundu të emision me këto fisha, karton të papar të bukur. Jam në studio me që erdi pranvera frankofonisë me Arben Skënderin që më vjen sot si përfaqësues i Bashkisë Tiranës, artist gjithashtu me Pierre-Yves Plat nga Franca, një pianist fantazist i papar, do e shkoni pas pak edhe me Hubert Le Forestier de Kilian nga ambasada franceze sepse frankofonia ka filluar mbaron pas rreth 10 ditësh, mos e humbisni super artistët që kam britu tashmë në Shqipëri. Tani për të më thënë 2 fjalë, Arben Skënderi sot më ndihmoi dhe si përkthim që mos e bëj unë vet. Patjetër. Arben. Me që ti ke jetuar në Francë, me kënaqësi. Për shumë vite, si dhe unë, po me që unë ndërtoj emisionin që mos marr unë pjesë. Me shumë kënaqësi. I thash Hyberit do na ndihmoj Arbeni, si përkthim më tha po, do flas me Arbenin. Ideja është që pra frankofonia ka filluar. Dhe këtu sonte Arben në faktim ka ardhur si partner.
Eksakt, si mbështetës. Si mbështetës I kësaj iniciative. I kësaj iniciative duke qenë se ti jetë e Bashkia e Tiranës, sonë më dhe po flasim. Po, unë merrem me kulturën në Bashkinë e Tiranës dhe është viti i tretë, fakt që Bashkia e Tiranës është pjesë mbështetëse e frankofonisë, si dhe tetori gjerman dhe shumë aktivitete të kësaj natyre që kanë vërtet janë përmbajtësore shumë me thelb për kryeqytetin, për të gjithë intelektualët, për të gjithë publikun, është shumë e rëndësishme dhe ne jemi pjesë mbështetëse në forma nga më të ndryshmet dhe këtë vit për frankofoninë. Bukur shumë. Tani unë do flas frëngjisht dhe Ardeni do flasi shqip, Ledio, kështu që le ta sinkronizojmë që mos u mbasim kohë. Ora është pa çerek, kemi kohë çerekore për të parë performancën e Pierre-Yves Pla dhe pastaj më thot dy fjalë sigurisht edhe Hubert Le Forestier, që kam kënaqësinë të kem në studio sot, mikun tim të vjetër në ambasadën franceze i cili do na iki pas pak muajsh nga Shqipëria dhe do na marrë shumë malli për këtë, sepse mbaron misionin në Shqipëri. Là, tu comprends un peu l'albanais là quand je parle? Ouais, bien sûr. Tout petit peu, non? Si jeni, mirë. Ça va? Si, jeni mirë? Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Si jeni? Shumë mirë. Shumë mirë. Do rokitje për Pierre-Yves Pla në zotëri të fletë Shqip. Pierre-Yves Pla, alors, poursuit une carrière en solo, en proposant notamment un spectacle musical. Po ndjek një karrierë solo që propozon një spektakl muzikal nga më ndryshme. De Chopin à Ray Charles. Nga Chopin në Ray Charles. L'artiste, c'est-à-dire Pierre-Yves Pla, s'amuse beaucoup sur scène. Artisti bën ka shumë kënaqësi në skenë. Tantôt il jette un œil goguenard. C'est quoi goguenard, putain? C'est quoi ce mot-là? Hedh një sy thot. Un rigolo, quelque chose de malicieux. Ah, hedh një sy si ai fëmia mistrec. Donc il jette un œil goguenard. Un peu blagueur. Un peu blagueur. Gjithmonë me shaka brenda. Donc il jette un œil goguenard à son public, tantôt il se crispe sur un accord, sur une note et conserve sa position de l'espace de quelques secondes comme en recherche d'équilibre. Mban gjithmonë një sy nga publiku, gjithmonë luan me hapësirën, gjithmonë e përfshin atë dhe gjithmonë ka një tendencë bashkëpunimi me të. Entre deux accords, ndërmjet dy akordeve, il réajuste la position de son tabouret, pozicionin e karikës vetë të pianos, s'essuie le front, fshin ballin, bref, donne une grande liberté à son jeu në një liri shumë të madhe në lojën e tij, qui du coup semble facile. Dhe çdo gjë duket shumë e lehtë. Le jeu virtuose donc qu'on a sur le plateau ce soir, mesdames, messieurs. Dhe kemi sot këtu thotë Pierre-Yves Pla a réussi même le tour de force de faire chanter l'assistance et ce de manière complètement inattendue. Është I paarritshëm thotë dhe ka arritur një anë shumë të kundërt që të bëj të këndoj dhe të kundërtat e tij. Pierre-Yves Pla a réussi une traversée musicale entre humour et fantaisie, classique et jazz, un véritable show. Ka arritur një rrugtim muzikal ndërmjet humorit, ndërmjet klasikës, jazzit dhe gjithçka. Ledio ka një video për gjithë ju që doni ta njihni, ta shikoni këtë artist, shikoni, e keni gati. On va voir votre vidéo et on revient après sur le plateau. Jepi Ledio. Ja shikoni, shikoni. Pierre-Yves Pla, zëna zotri. Ishte një moment nga filmi. Un bonheur n'arrive jamais tout seul. N'arrive jamais seul, ouais. Filmi 2012-ës, me regji të Sophie Marceau, aktoreja ime preferuar. Në këtë rast regjizore dhe aktore. Edhe Gad Elmalek. Ajo që ju pat atje në fakt janë gishtat të dubluar nga Pierre-Yves Pla gjatë gjithë filmit.
Dhe me qëra fjala, apo sa po e thash tani, mund t'ja thuash 2 minuta, Ben është pjesë nga filmi Un bonheur n'arrive jamais seul, me një film me regjit Sophie Marceau. Është një film, është një moment nga filmi që një mrekulli nuk arrin asnjëherë vetëm me Sophie Marceau. Me Sophie Marceau, ku luan Sophie Marceau dhe Gad Elmaleh, janë dy super aktorë. Janë dy aktorë shumë të francez, Sophie Marceau dhe Gad Elmaleh. Dhe ajo që pam në piano, pra që luhet nga aktori, në fakt janë gishtat është muzika po e Pierre-Yves Plas. Dhe çdo gjë dhe dubluar dhe gjithë duart dhe gjithë lëvizjet janë në kohë reale dhe janë të pasi lloj truku. Është era e parë që merr pjesë në një film? C'est la première fois que tu participes à un film? J'ai déjà fait plusieurs musiques de films, Kam notamment bërë shumë muzikë filma në disa herë. avec pour Laurent Deutsch, qui est assez Pour Laurent Deutsch, médiatique en qui est un France, et réalisateur puis shumë i madh. d'autres acteurs ou réalisateurs parfois moins connus, mais Dhe për aktorë dhe realizatorë tjerë që janë çik më pak të njohur, por kanë bërë disa filma. c'était ma première expérience dans un film, en tous les cas aussi. Po kjo ishte eksperjenca ime e marrë në një film të kësaj mase, të kësaj natyre. Fantastike. Është era e parë që vini në Shqipëri apo jo? C'est la première fois que tu viens en Albanie? Quatrième fois. C'est la quatrième fois, ah bon? Il a déjà... Au début, je venais pour un concert, puis deux concerts, trois concerts, après... Moi, je l'ai raté alors, Hubert. Tu l'as raté parce que Parce qu'un humour thotë Çani. Et oui, c'est pour ça qu'on le fait revenir, parce qu'il y a tellement eu de succès que maintenant il revient. Prandaj dhe thotë ka pasur kaq shumë sukses në herët e para, prandaj dhe po vjen edhe gjithmonë ka shumë. La quatrième fois à Tirana. Era e katërt në Tiranë. Ju sot vini nga i koncert e Akademia e Arteve, të sallë Akademisë së Arteve, që ishte një sukses i paparë, më thanë apo jo? Il y avait un certain succès ce soir, non? Oui, ça a très bien marché. C'était shumë Vous avez fait avec les pieds là? Oui, standing ovation, les pieds. Et avec le nez aussi? Non. Ka luajtur me këmbë, me duart mbrapsht. Non, on a le temps là. Si, on a le temps. Et c'est vrai, alors, à mund ta shohim, a mund ta performoj një gjë këtu në studio? Avec les pieds, c'est ça. Avec les pieds, le nez et puis les mains aussi. Ce que vous voulez, Pierre-Yves. Alors, le temps que vous vous mettez là, hein, que vous vous préparez, moi je donne la parole à Hubert. Ça marche. Comme ça, vous préparez et vous me faites signe. D'accord? Nickel. Alors, ndërkohë që po përgatitet Pierre-Yves Plas në zotrin të luaj me këmbë, me duar dhe me hund në piano, një artist i papar fantazisë që vjen për të katërt Shqipëri, më tha, dhe që sa po ka ardhur nga Akademia e Arteve, unë do ja fjalën Hubert Le Forestier de Kiné, që vjen nga ambasada française sot, professorsi i ambasadës. Hubert, alors dis-moi, c'est quoi cette année alors? C'est quoi la nouveauté cette année? C'est la même chose que l'année dernière? Non, non, non. Çka ka tre këtë vit, është e njëjta gjë si vitin që ka. Oui, c'est pas la même chose parce que c'est. Nuk është e njëjta gjë, thotë sepse. C'est musical cette année. C'est un Këtë vit është muzikore, është muzikale më tepër. Mais c'est pas la même chose parce que ça vient de 15 villes différentes en Albanie. Nuk është e njëjta gjë, thotë se jemi shtrirë në 15 qytete në Shqipëri, në gjithë Shqipërinë këtë vit. Où ça où? Ah ben il y a Mamounas. Nga Mamouras, si thotë. Mamouras aussi? Attention, il y a du tritol là-bas. D'accord. Avec le français, tu sais, on y arrive, on diplomate. Bah oui. Me frëngjisht jemi diplomat, thotë ja dalin, thotë, pa problem. Në Tropoj, nga Tropoja. On a Permet, on a Librash, on a... Librash, Permet, sigurisht Elbasan, Korç. Saranda, enfin bon. Ça, ce sont des initiatives des professeurs. Bien sûr. Des profs de français. Exact. Janë iniciativa të profesorëve të frëngjishtë të gjitha këtyre qyteteve. Në fakt janë ata që propozojnë programacionin Aliancës Francese dhe Ambasadës Francës që të mund të ndërtojnë këtë pranverë. Ariane, ils font travailler, en fait, les élèves, non pas en cours, mais ils font travailler sur des pièces de théâtre françaises. Punojnë me nxënësit me pjesë teatri franceze jashtë orareve të mësimit dhe përgatisin gjatë gjithë vitit për këtë pranverë. Bukur shumë. Et Hubert, dites-moi là, c'est quoi l'importance de la francophonie en Albanie? Pourquoi les gens doivent devenir curieux et venir voir comme ça dans les salles les artistes qui arrivent? Ils sont curieux parce qu'ici, il y a quand même des formes d'esprit, une forme d'expression qui fait qu'on n'est pas obligé de parler français pour se comprendre. Këtu ka, thotë, nuk ka nevojë që të flitet frëngjisht, thotë, që të mund të kuptohemi, është një mendësi frankofonia, nuk është vetëm mësimi i një gjuhë. Quand on voit les religions, comment elles s'assemblent ici, c'est un exemple. Kur shohim religionet se si bashkohen dhe si ndërveprojnë këtu. C'est le respect mutuel de l'autre, është respekti i tjetrit, i kulturës tjetrit. Même si elle est de temps en temps très forte, c'est une façon de vivre et de sentir sans parler forcément français. C'est une façon de vivre. Është një mënyrë jetese, thotë, jo automatikisht nuk ka nevojë të flasësh. L'ouverture, les langues, parler plusieurs langues. Mendje hapësia, musiques différentes. Fakti që fliten shumë gjuhë, që ndëgjohen muzikë të ndryshme,
Pra kjo përplasje kulturash. En fait, on s'aperçoit que les Albanais sont très ouverts, très ouverts. Ne kemi konstatuar që shqiptarët janë shumë mend i hapur, janë shumë të hapur ndaj këtyre gjërave. Tu fais des émissions à la française, toi. Ja shive ti. Parce que moi c'est façon ardisson. Moi c'est ardisson. Shive ti bën émissione à la française. Moi c'est lui donc moi c'est lui mon truc là, tu vois. Je suis sûr que les Albanais quand ils t'écoutent, ils ont envie aussi de parler français. Mais il y a que moi qui fait ça. Les autres ils font des trucs italiens, tu sais. Ja, kur njerëzit ndigjojnë ty duke fol frëngjisht, kanë dëshirë të flasin frëngjisht. Sigurisht që i vetmi që e bën është vërtet. Et Hubert, dites-moi comme ça, les gens ils vont savoir, ils vont se rappeler. C'est quoi votre rôle dans l'ambassade? C'est quoi votre poste à l'ambassade? Është roli juaj në ambasadë eksaktësisht? De la coopération générale. Jam drejtuesi i gjithë santé, i gjithë bashk santé, langue française, audiovisuel. Është gjithë bashkëveprimi kështu e kanë ndërtuar që hyn që nga shëndetësia, gjuha franceze, kultura, drejtësia, administration, pjesa administrative e funksionimit. Avec une spécialité, la culture. Mais spécialité de culture. Bugo, mais n'oublions pas que Hubert Forestier de Kilian vient du monde du showbiz en France. Bah oui, il faut le rappeler toujours. Pikërisht, ka ardhur nga bota e showbiznesit. On dit toujours c'est toujours une première fois à la télé. Ouais, mais je suis toujours vjen spécialité e tij që nga bota e show businessit, bota e spektaklit. Dhe ka njohur artistë më dhënë francez. Dhe ka punuar dhe njohur que t'as connu des grands poids français. J'ai travaillé avec des artistes comme Pierre-Yves pendant Kam punuar me artistë si Pierre-Yves 15 vjet përpara. C'est l'amour du théâtre, du spectacle. Un kam dashurinë e teatrit dhe dashurinë e spektaklit. Faire vibrer le public, comme tu sais faire. Që ta bëj të vibroj publikun ky qëllimi. Për shembull, Pierre-Yves Pla ishte sot te Akademia e Arteve. Ata që e pan janë kënaqur shumë, ata që se kanë parë do të dëgjojnë tani disa minutat e unë. Po ndërkohë, Aledio, e 56 ora Aledio, kemi kohë. Kemi vetëm 4 minuta po. 4 minuta? Po. Po, një sekondë atëre. Bon, atëre unë them kështu. Që si Hubert est d'accord, si Pierre-Yves est d'accord, on va faire une petite pause et on revient toujours avec Hubert, Pierre-Yves Pla et Nëse janë gjithë dakord, do bëjmë një pushim të vogël të dorim prapë. On fait comme ça? Les vieux, sauve mes vidéos. Pierre-Yves, on fera ça après? Ok. Donc on fera ça dans 2 minutes, quoi. Do ta bëjmë pas 10 minuta, 7 do kthehemi më prapë. Do shikoni për të parë jetën tuaj. Një artist i cili luan piano, jo vetëm me gishtat që kemi mësuar shkollë deri tani, por dhe me gishtat e këmbës, zonja zotrin. Po. Por dhe me hund. Një artist jo si të tjerët i rrallë, fatkeqësi për ju që nuk e pa do sot te Akademia e Arteve. Sa i natë merri që se pash do të asun, po në kam parë në YouTube. Ju do shikoni këtu sonte live. Ledio, të shohim një video para se të vinë ato? Ej, sekund, Ben, do vim prapë tani. Kemi një video, Ledio? Po. Që video të shohim? Jo traileri, nuk ka kuptim traileri tani. A, kemi një koncert? Kemi? Po. Ja ta shohim. Shikojani.
Bravo, Joe, Pierre Ika i papar. Jo fronton da francofoni, zona zotri. Ora në dome dhe përblazi po shkon 11 e targës. Ne tani do ikim të Matrix, do rikthemi në studio me i verë Foresti të Kiria, Arben Skënderi dhe Pierre i Pla pas pak por 1 sekond për një gjiro sepse ka startuar ndërkohë fundjava në Matrix Show Club, zona zotri. Një fundjavë të mërësisht energjike në ritmin e muzikës trendit botëror, efekte super speciale, atmosferë surreale që garanton vetëm Matrix. Sonte eventi dhe live nga DJ Viki, nesër DJ Cherry i papar me episodin Hot Mess do performoj DJ seti në Matrix Show Club. Buni pjesë e Matrix e. Kënaqeni shumë. Kontaktoni në 069 60 95 000. Por ju që s'mund jeni prezent, digjeni Matrix gjithë natën live stream në Facebook. Me njerë do shifri çdo të Matrix, do bëjmë një pauzë të vogël dhe do rikthehemi në studio me francez dhe frankofonisë. We take music to another level. We are the show. E premte, 20 Mars, The Light, music by Viki. E shtunë, 21 Mars, Hot Mess, music by DJ Cherry. Matrix Show Club. Në ndish në live stream në Facebook. Rimin brama Toksor, jemi rikthyer në emisionin tim të 466 zonë lirë në të P4, pjesë të 4 live. Ora në këto momente i po flasim, është 23:14 minuta. Jam në studio me Ama Cafe, Ama Capsule, Sanpeu i San Pellegrino. Jam në studio mik tanë të mdhenj të Teku, Tirana Ice Gate, ku do bëjmë tani një sfilat. Jam në studio me Arben Skënderi nga Bashkia e Tiranës, që mbulon kulturën në bashki. I bjerë në Foresti të Kiria nga ambasada franceze, zona e zotri. Edhe artistin fantazis, pianisti papar. I Pierre Yves Pla, që do luaj pas pak sekonda që në studio live, kemi sjell një piano. Falenderoj Besim Petrelën, një nga organizatorët e mëdhenj, që organizon frankofonin në Shqipëri. Ky është momenti, Sofi, që unë të kujtoj se të Teku kam mbritur të gjitha dyqanet e Teku, koleksionet pranver-ver 2015. Fillojmë. Është më shumë për ju, zdo Jusha, ky mesazh që po japim. Dëgjoni me vëmendje, qendra drejtare më e madhe në vend Tek. Është tashmë plot me koleksionet e reja pranver-ver 2015 në të gjitha dyqanet, të gjitha markat e njohura europiane. Kanë mbushur plot dyqanet e Tek me veshjet e reja. Të fundjavë, shkoni dhe shikoni, prekni nga afër koleksionet e reja të veshjeve pranver-ver, që të kuptoni çfarë do jetë mod. Tani që del dielli, Tek sjell koleksionet e veshjeve të markave më të mira të modës Tiranë. Askush nga ju nuk shkon më tani për të blerë jashtë, sepse i gjeni të gjitha në Tek. Madje nga Kosova dhe Maqedonia vide ble në Tek tashmë. Vraponi në Tek, shikoni ku janë koleksionet pranver-ver 2015 në të gjitha dyqanet e Tekut. Shisa e bukur është kjo vajza. Ja ku janë pranver-ver 2015 në Tek, zona e zotëri.
Jacksoni. Dielli po vjen, pranvera ka filluar. Ja ku janë koleksioni pranverë 2015. Falenderoj agjensin Icon Agency, që më ka sjellë çuna dhe gocat sonde për të performuar live me sfilatën e tyre dhe për të na informuar rreth koleksioneve pranverë 2015. Tek. Wow, non mais attends, Pierre-Yves Pla, parce que c'est après, është gati për të filluar, shikoni, artistin, pianistin që më ka ardhur nga Franca, që ishte sot e Akademia e Arteve, Hubert Le Forestier dhe Kilian, që më ka ardhur sot nga ambasada dhe Arbes Skënderi nga Bashkia e Tiranës, partner të gjithë për frankofoninë që ka ardhur në Shqipëri zënë e zotrinj, të gjithë ju, duke filluar nga mosha 5 vjeç dhe në moshën 70, 80 vjeç, 90 vjeç që flisin frëngjisht, mos u mbisni këto 10 ditë, keni aktivitete pafund në gjithë Shqipërinë. Huberi mi tha vetëm pak çaste më parë, në gjitha qytetet e Shqipërisë do ketë aktivitete ku janë përfshirë sigurisht dhe studentët dhe nxënësit që flasin frëngjisht në këtë vend dhe profesorët e tyre, muzikë dhe teatr pafund apo jo Arben? Në princip baza është kjo, por dhe në fusha të tjera. Po dhe në fusha të ndryshme. Fantastike. A jeni të gatshëm tani të mbani emocionet se keni përballë një pianist jo si të tjerët, i cili unë s'ka dëgjuar ndonjëherë një artist që t'i binte pianos përveç se me duar dhe me këmbë dhe me hund. Është një pianist i papar, ka sigurisht është i papar, ishte Akademia e Arteve, është edhe 4 vjen në Shqipëri, është brillant, bën humor, bën show kur del në skenë, është brillant, është i papar. Jemi gati? Ta shohim, Ledio, jemi gati? Me ç'kamera do e kapësh Pierre-Yves, Ledio? Jemi gati. Alors, on est prêt, Pierre-Yves? Nickel. Tout va bien? Allez. On commence. Alors, fillojmë me një pjesë të parë të Pierre-Yves. Alors, c'est quoi cette pièce, Pierre-Yves, alors? Une improvisation en sol. Improvisation. Kemi një improvizim atëre? Në sol major. Fantastike. Fillojmë, kujdes. 4, 3, 2, 1, 0. Pierre-Yves Pla. Alors, on va faire un rappel. Bah, un rappel. Allez. Ah, do bëjmë një bis tani. Mais attends, pourquoi nuk e hoqe këpucën, Pierre-Yves Pla? Pourquoi tu n'as pas enlevé la chaussure? Tu voulais que j'enlève la chaussure? Bah, tu peux pas? Ah bah si, on y va. Ça va? Avec le nez, avec tout ce que tu veux. Oui, parce que moi, ça m'a beaucoup plu le moment que tu enlèves la chaussure. Et la chaussette aussi, que tu... Ah, tu voulais que je fasse ça? Shumë moment ka heq këpucët dhe çorapet. Edhe çorapet, po të heqi këpucët dhe çorapet është moment brillant, po. Që I bie me gishtat. Po të laj dhe këmbët akoma. Jo, është fantastik. Është fantastik. Attention, do bëjmë një bis, kujdes.
Pierre-Yves Plazoja, zotrinj. Pare, është i mat, është i mat. Do të një foto, do të një foto. Uej, Pierre-Yves Pla, me la pa fjallë, a? Me la pa fjallë, a Castriot? Me la pas fjallë, Hubert, il est génial ce mec-là. Mais comment ça se fait dans la journée, 3 fois dans la journée là. 3 fois dans la journée. Il a déjà joué. 3 herë në ditë. Sot është hera e tretë që luan. Sot është hera e tretë që luan. Brenda ditës. Tani u kam i pyetë thjesht fare. J'ai une question très simple. Est-ce qu'il y en a d'autres? Ka pianistë të tjerë në Francë ose në Europë që luajnë me këmbë? Qui jouent avec les pieds et d'autres. Ou alors vous êtes unique? C'est pas courant. Nuk është shumë e shpesht. Donc on peut dire que vous êtes unique quoi. Oui. Është gati vetë. Kjo meriton, let your chair, kjo meriton një big up. Një big up. I papare, i papare. Para se të më thoni se çdo ndodhi nesër dhe pas nesër në Tiranë nga Frankofonia, unë kam përgatit një pyetësor që do bëjmë shpejt e shpejt, intervista i quhet Frankofonët e 2015-s. Alors attention, l'interview c'est plutôt pour Hubert et pour Pierre. Alors, francofonët e 2015-s. Les francophones de 2015. A ju urejnë ende anglo-saksonët? Est-ce que vous haïssez encore les anglo-saxons? Non. Non. Ja. Jo. Hubert, francofonët e 2015-s. A ju duket e pamundur, a ju duket atyre e pamundur që të mësojnë anglisht? Est-ce que pour les francophones de 2015, est-ce que c'est impossible d'apprendre l'anglais? Ah si, on peut l'apprendre, mais bien sûr. Attends. On peut l'apprendre. Il faut l'apprendre. Il faut l'apprendre. Duhet ta mësojnë. Francofonët e 2015-s, Pierre-Yves. Oui. A mendojnë se ditët e francofonisë po dalin pak nga moda? Est-ce que vous pensez que les jours de francophonie, c'est un peu démodé maintenant? Non, c'est extraordinaire pour les artistes. Jo, për artistët është jashtëzakonshme. Hubert, francofonët e 2015-s, a mendojnë se Parisi mbetet ende kryeqyteti i modës në botë? Est-ce que vous pensez que Paris est encore la ville de la mode au monde? Ah oui. La capitale. La capitale de la mode. Ouais, la capitale des Lumières. De la mode. De la mode et de la lumière. De la mode et de lumière aussi. E përkthyem Ben? Po. E përkthyem ti tha Huberi? Se përkthyem. E modës dhe e dritave. Dritave, dakord. E Pierre-Yves, francofonët e 2015-s,
A krenon ende me Brigitte Bardot edhe pse është plakur fare, është plakur, është... Est-ce que vous continuez à en être fier de Brigitte Bardot, même s'il est un peu maintenant... il a des rides, on va dire? On ne dit pas de mal de Brigitte Bardot. Voilà. Nuk thuhet asnjëherë si fjalë keqe për Brigitte Bardot. Voilà. Francofonët e 2015-s, Hubert. A ndjekin ende programin mbi gatimet? Est-ce que les francophones de 2015 suivent encore des programmes sur la cuisine? Ah oui, beaucoup. Oui, beaucoup. Ah, surtout les cuisiniers de Lyon et les cuisinières de Lyon. Tous. Ah oui, oui. Pourquoi? Parce qu'ils sont bons, les chefs. C'est la capitale de la gastronomie. La gastronomie. Les grands chefs sont de Lyon. Gastronomia franceze, gjithë shefët më të mirë të kuzhinës i kanë nga Lyon. Nga ajo zonë andej. Nga gjithë pjesa e qendrës Francës. Bukur shumë. Bukur shumë. Bukur shumë. Pierre-Yves, a ndjen frankofonët e 2015-s të pasigurt nga terroristës pas masakrës së Charlie Hebdo në Paris? Est-ce que les francophones de 2015 se sentent dans l'insécurité après les massacres de Charlie Hebdo à Paris? Malheureusement, effectivement, on est amené, mais je crois que c'est pas seulement en France ou à Paris, malheureusement, c'est de... Maintenant, c'est en Tunisie aussi. Ndjehemi një çik kështu thot, po jo vetëm fatkeqësisht, jo vetëm në Francë dhe në Paris, po dhe gjithë. Gjithandej. Hubert, frankofonët e 2015-s, a ndjekin me kuriozitet udhëtimet e François Hollande në majtë të motorit? Est-ce que les francophones de 2015 suivent avec autant de curiosité les allées et venues de François Hollande sur sa mobilette? Toujours. Maintenant, c'est officiel. Sigurisht, tash është dhe zyrtare kjo punë. Avec Julie Gaillet, d'accord. E Pierre-Yves, frankofonët e 2015-s, a janë dakord me Marine Le Penin e Frontit Nacional? Est-ce qu'ils sont d'accord avec Marine Le Pen? Që futbollisti i famshëm i Paris Saint-Germainit, Ibrahimovici, të dëbohet nga Franca pasi ai deklaroi vetëm pak ditë më parë, dhe kjo u bë një buzz i parë gjithandej, se Franca është një shtet muti që nuk e meriton PSG-n. Est-ce que les francophones de 2015 ils sont d'accord avec Marine Le Pen qui, après les propos d'Ibrahimovic récemment, qu'il a dit sur la France et le pays de merde, est-ce qu'ils sont d'accord en fait avec qu'il soit vraiment expulsé de France? Probablement, j'ai pas d'avis sur la question, mais je... Me siguri që po, thotë unë personalisht nuk kam një mendim timin për këtë gjë, thotë, po me siguri që po. D'accord. Je botte en touche. Pardon? Là, je botte en touche, vas-y. Pardon? Je botte en touche, je botte Do me thënë, vendos veten më njanë, thotë për këtë Ah, çështje. d'accord, ok. Et Hubert, la même question pour toi aussi? Bah, pour moi, elle est un peu difficile à répondre parce que c'est... D'abord, on n'est pas à Paris, on ne sait pas trop comment ça se passe. Nuk e kemi ndjekur shumë, thotë se nuk kemi në Paris, nuk e di si ka ndodhur tamam. C'est plus un côté média. Është më tepër një problem mediatik, thotë që është Që është një shpike mediatike, domethënë që ngjitet temperatura, po. Ok, d'accord. E frankofonët e 2015-s, Hubert, a kanë gjetur një përgjigje përse francezët tradhtojnë partnerët më shumë se çdo popull tjetër në Europë? Est-ce que les francophones de 2015 ont trouvé une réponse pourquoi les Français trompent leurs partenaires plus qu'ailleurs? Parce que la ville des Lumières et de la mode. Sepse jemi kryeqyteti i modës dhe i dritës. Ësakt. Hey, unë ndërkohë po ju falenderoj jashmase, para se t'ju përcjell, do desha të pyesja Hubertin nesër që është e shtunë Hubert. Demain, samedi Hubert, qu'est-ce qui va se passer? Ku të vinë njerëzit që duan të dëgjojnë frikisht? Demain, il y a pas mal de choses qui se passent en Albanie, mais à Tirana, c'est surtout un jazz trio. Është një trio jazz, thotë, që vjen jazz trio nga Zvicra? Jazz. Një trio jazz apo jo? Po. Au théâtre expérimental à partir de... Te teatri Kiços. Te teatri Kiços, tek Pedonalia. Le théâtre de la comédie. Oui, voilà, l'extérieur de la comédie, mais c'est à quelle heure? Në 18h. Në orën 6 pasdite, ka një koncert jazz, një trio jazz të teatrit e Pedonalia. Il manquera Pierre-Yves, mais bon... Mais je reviendrai l'année prochaine, c'est pas grave. Do vi vitin që vjen, thotë s'ka problem, do jem sërish tu, thotë. Po do jenë 3 muzikantë zviceran? 3 musiciens, oui. D'accord, qui parlent français aussi? Qui parle français. Qui parle français, d'accord. Deri në orën 6. Deri në orën 6 nesër te Pedonalia, mos i humbisni, është një koncert jazzi. E alors, dimanche Arben? Të dielën Arben, çka ka ndonjë aktivitet nga frankofonia? Nuk është lënë bosh e diela, në orën 6. Un concert autrichien d'abord. Është një koncert rock. Do të jetë ke koncert rock me muzikant nga? Me muzikant janë 68, një grup francez.
shumë interesant. Francez? Dhe një grup austriak. Pra është një koncert i përbashkët me ambasadën e Austrisë. Është me Kesheshi para Galerisë Arteve. Është në ambient hapur. Është jashtë. Në orën 5 pas dite. Në orën 5 pas dite. Edhe nëse ka shi, mos të shqetësohet njeri, sepse do shkojmë prapë këta te Kiços nëse ashtu duhet. Nëse ka shi, por nuk besoj se ka shi. Nuk e besoj asun, kështu që në orën 5 pas dite të dielën te Galeria e Arteve, do jetë një grup francez dhe një grup austriak, rock. Super. On fait ça avec la mairie de Tirana. Dhe me supportin e Bashkisë Tiranës. Avec l'ambassade d'Autriche et l'ambassade de... Unë falenderoj shumë. Même les Autrichiens sont francophones. Edhe austriakët thotë janë Edhe frankofonë. austriakët janë frankofonë. Bukur shumë. Ale dio. Do t'i përcjellë me një këngë nga një koncert. Vërtet? Me ç'këngë? Nga një koncert. I Më ke- bërë në Lille. Më ke punoj surprizë. Mos, jam ka bërë surprizë Ledi mua. Para pak muajsh, ty sais, Ledi moi. J'étais dans un... Parce que moi, j'aime bien les concerts de Patrick Bruel. J'aime bien ses poésies-là, parce qu'il chante... Enfin, c'est plutôt des poésies qu'il fait. Bon, c'est pas un grand chanteur, mais c'est un bon chanteur. Moi, j'aime plutôt comme acteur. Poésie me muzikë. Musique, voilà. Et donc... Ah, c'est bien. Ouais, Comme Yves Montand, si tu veux. Ouais, voilà. Voilà. Gjithë kënga franceze është tekst i veshur me muzikë, nuk është e kundërta. Tekst i veshur me muzikë, fantastike. Kjo është kënga franceze. Isha në Lille para disa muajsh, i pash koncertin e Patrick Bruel. Lille, en fait, il a vu Në stadium e madh të Lilës të Rio. Au stade de Lille, en fait, il a vu le Patrick là-bas parce qu'il adore Patrick Bruel. Dhe Ledio po më bën një surprizë, me që unë jam frankofon. Regjizori im po më bën një surprizë dhe po bën një pjesë nga Patrick Brueli në koncertin e Lilës, ku unë isha atje në stadium në këto momente që po shohim Patricun që do të concert qu'il këndoj. a vu, en fait, il lui a fait une surprise pour notre sortie. Puisque c'est la francophonie, quoi. Mais il fait ça pour moi. Parce que j'y étais là, moi. Parce que j'y étais là. Parce que j'y étais là, moi. Et jemi gati ta shohim. Ndërkohë që ne do shohim këtë, alors nous on va regarder ça et moi je vais vous dire merci. Ju falenderoj shumë që më erdhët Arbel. Merci beaucoup Hubert, merci beaucoup Pierre-Yves. Et on va Oui, bon, on se donne un petit coup de fil. Voilà. Do dëgjojmë. Me Duatrokitje, Pierre-Yves Pla dhe Hubert, le forestier të Kilin dhe Arbel Skënderi, zonë e zotrin. Ouais, c'est Patrick Bruel, le fantôme, la francophonie. Të gjitha aktivitetet për kohë 10 ditë të www.ambafrance.org për gjithë ju që doni të shkoni.